Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ i Unë Emergjimet e ditës. Si asnjëherë më parë, Kongresi Socialistëve nis nesër me deputetët e ministrat, të cilët do dalin me tryeza në disa sheshe kryesore të Tiranës, ku do të dëgjojnë problemet e qytetarëve. Më pas do të mblidhen në ambientet e pallatit të Kongreseve, ku do të diskutojmë për një riorganizim të partisë, por pritet të mos mungojnë kritikat e kryesocialistit Rama. Të shtunën qendra e Tiranës do të captohet nga socialistët të cilët me panele të vendosura në sheshin Nën Tereza, sheshin Italia dhe në hodhin e Pallatit të Kongreseve do të bëjnë analizën e qeverisë. Gjithashtu, ministra dhe deputetët e majorancës do të parashtrojnë dhe prioritetet e majorancës për 3 vitet e ardhshme. Për treguar forcën politike nëpërmjet performancës në Pallatin e Kongreseve, punimet e Kongresit do të vijojnë deri në orën 15, ku vetë kryeministri Edi Rama do të bindë antarët e tij që opozita e majorancës janë vetë socialistët. Dhe për të dhënë një shembull rinovimit të strukturave të saj, kryesocialisti do të çojë 61 dikët e bashkisme në krye të komanduarin e Tiranës Erjon Veliaj në një proces zgjedhor. Deri me 15 qershor, 61 të shkarkuarit do duhet të bindin Ramën për të marrë sërish besimin e tij që do të drejtojnë këtë forcë politike, por përveç kësaj do të sankcionohet në statut që çdo kryetari i Partisë Socialiste, duke përjashtuar drejtuesit e Selizë Roz, do të humb postin e tij në rast se Partia Socialiste nuk del fituese në zgjedhjet vendore në bashkitë që drejton. Ndërsa për të administruar zyrat e socialistëve, Rama ka menduar të shtojë me ndryshim në statut edhe 61 sekretar ekzekutiv. Për zgjedhjet vendore të 2023-shit, Rama do të kërkojë antarëve të Partisë Socialiste që të ndezin motorët e fushatës, ndërsa për presidentin e ri, deputetët do duhet deri në fund të javës tjetër të dorëzojnë zarfet me propozimet e tyre se kush do të zëvendësojë Ilir Metën pas 24 korrikut. Sipas burimeve, socialistët janë përqendruar tek figurat akademike, diplomatike edhe të individëve që kanë një kontribut të gjatë në këtë forcë politike. Pavarësisht se Rama i ka votat për të zgjedhur vetë kreun e shtetit me 71 vota, kryeministri ka mandatuar 3 socialistë për të zhvilluar negociata me opozitën, për të treguar të paktën publikisht që majoranca po e kalon këtë çështje nëpërmjet procedurave demokratike. Ish-kryeministri Sali Berisha ka reaguar ashpër ndaj propozimit për legalizimin e kanabisit mjekësor për të prezantuar dje gjatë Këshillit Kombëtar. Nga Selia Blo, Berisha tha se ky është një vendim për legalizimin e krimit në vend, ndërsa u ndal për diskutuar dhe çështjet politike lidhur me emrin e presidentit të ri dhe rikthimin e tij në Partinë Demokratike, shanset për të mundur Edi Ramën. Ish-kryeministri Sali Berisha ka reaguar ashpër ndaj propozimit për legalizim të kanabisit. Nga Selia Blu, u dha një konferencë shtypi për gazetarët, Berisha tha se ky është një vendim për legalizimin e krimit, ndërsa paralajmëroi se do të shohim një drogim në masë të rinjve në vend. Sipas Berishës, legalizimi i kanabisit është një shërbim që Rama ua bën klientelës së organizatave kriminale. Është vendim për legalizimin e krimit, drogës, vrasjeve, drogimin e trive dhe populacë, rënimin e shëndetit fizik dhe mendor, si dhe të identitetit të shqiptarve, reputacionit të tyre. Duke ju përgjigjur deklaratës së zëvendës së ndihmës sekretarit amerikan të shtetit dhe një herëz i dërguar i speciali dashur për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, i cili u shpreh një ditë më parë se ishte i tronditur për deklaratat e Berishës kundrejt ambasadorit Yuri Kim, ish-kreu i Partisë Demokratike nuk u torrheu që nga qëndrimet e tij kundrejt diplomates amerikane. Në Shqipëri, vend i etiketuar, siç e dini ju, në mënyrë të përsëritur në mediat botërore, si Kolumbi e Europës apo Kanabistan, do thot të shkelmosh reputacionin e këtij vendi për shkaqe personale. Zgjedh kanabisin për ta bërë simbol të shqiptarve. Vendimi i tij është një akt shumë i pamenduar, mbasi ju garantoj që dëmton mundet dhe palcërisht procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. I pyetur në lidhje me procesin e Këshillit Kombëtar, rezultatet e të cilët dolën një ditë më parë, Sali Berisha tha se Rama përdori instatin pa autorizimin e parlamentit. Dhe kam respektin më të madh për ambasadorën kur ajo vepron në përputhje me përfaqësimin e presidentit Joe Biden, sikundër
nuk mund pajtohem kur me qëndrimet e saj, kur ajo vepron si guvernatore dhe sa herë, cili do që të veproj, pavarësisht se ke përfaqëson si guvernatore dhe në kundërshtim me konventin e Vjens, unë do ta kundërshtoj, do ta denancoj. Pa asnjë diskutim, synoj mbështetje për këtë vend, nuk mund të pajtohem me qëndrimet e guvernatores, mbështetjen e saj të vazhdueshme për qeverinë shqiptare, qeverinë e Edi Ramës dhe veprimet e mirëfillta anti-opozitare. Anti-opozitare. Unë besoj dhe njëherë se shqiptarët do të jenë edhe duhet të jenë partner besnik të Shteteve të Bashkuara, por sovran dhe si qytetarë, si njerëz të lirë që vendosin me votën e tyre të lirë. Sali Berisha thot se kryeministri i Tiranës ka qenë personi fundit që ka takuar Alçi Pllako në Tiranë para arrestimit. Si më qesharak, më antiligjor që ka ndodhur ndonjëherë në fush. Së pari, unë e denancova dhe në parlament se Agjencia e Këshillimit në mënyrë të kundraligjshme, tërsisht, por dhe shkatruese, ka angazhuar pa autorizim të parlamentit Instatin. Instati është institucion që varet direkt nga parlamentin. Nuk mund të prodhoj statistika për asnjë pa miratimin e parlamentit. Instati në këtë rast ka përpunuar statistika të qeverisë shqiptare, të një agjencie që nuk ka asnjë tagër për prodhim statistikash. Në Shqipëri statistikat i prodhojnë tre institucione e shtetit shqiptar: Ministria e Financave, Banka e Shtetit dhe Instati. Askush tjetër. Ndërsa, lidhur me kreun e qeverisë, paralajmëroi kohë vështira për këtë të fundit, duke i analizuar dhe gjuhën e trupit ku përmendej emri i tij. Berisha pretendon se është gati për zgjedhje e se ka një platformë për të marrë dhe votat e elektoratit gri. U zhduk për 13 orë. Zërat thonë se oratis nga qafë botë në Greqi, nuk e di, s'kam asni fakt. Thonë se u këthuje me helikopter, por problemi është se policia qëndroj në anën e Blakos dhe të organizatës kriminale, është polici shteti, ajo mori për sipër në modelin e më parshëm të gënjej opinionin publik, të gënjej organet e legjislativit të tjera, a ju është paraqitur aty në orën 2:10 minuta të mëngjezit. Çfarë shtyu policin? Kush e urdhëroi drejtorin e përgjithshëm të policisë Nano të mashtroi qytetarët shqiptar? Ishte ky një vullnet i tij smur apo e urdhëroi ministri i familjes Çuçi? E them këtë sepse po këto zëra thon se njeriu i fundit që ka takuar Bllakun në Tiranë është vetë Edi Rama në një nga vilat qeveritare. Ambasadorja e SBA-ve në Shqipëri, Yuri Kim, ka zhviduar një takim me drejtuesin e SPAK Arben Kraja. Në një postim në rrjetet sociale, Kim shkruan se ka përgëzuar prokurorët dhe hetuesit për punën e bërë për drejtsinë shqiptare. Ambasadorja shkruan se SBA do të vazhdojë të mbështesë reformën e drejtësi, për t'i dhe në fund pandëshkueshmërisë. Rritja investigimeve, hetimeve apo konfiskimi pasurimeve të paligjshme është rregues i faktit se askush nuk është mbi ligjin. Është shprehur ambasadorja e Shteteve të Bashkuara Yuri Kim pas takimit që ka zhvilluar këtë të premte me kreun e SPAK-ut. Përmes një postimi në rrjetin social Twitter, ambasadorja Kim shprehet e vendosur për të mbështetur reformën e drejtësi me qëllim ndëshkimin e korrupsionit dhe forcimin e ligjit. U takova sot me shefin e SPAK, Arben Kraja, për të përgëzuar prokurorët dhe hetuesit që kanë provuar më shumë rezultate reale në emër të publikut shqiptar. Rritja e hetimeve, ndjekja penale, konfiskimeve të pasurive e tjerë tregojnë se askush nuk është mbi ligjin. SBA do të vazhdojë të mbështesë fuqimisht reformën në drejtësi, përfshirë punën e SPAK-ut për të dhënë fund pandëshkueshmërisë që të mbajë përgjegjësi zyrtar të korruptuar, për të forcuar sundimin e ligjit. Kjo është e nevojshme për të përmbushur kërkesat e Bashkimit Evropian
dhe të njerëzve për drejtësi, shkruan ambasadorja e Shteteve Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim. Yuri Kim në takimin e saj zyrtar në Tiranë ka mbështetur vazhdimisht reformën në drejtësi. Pak së fundmi ka çuar në burg disa funksionarë të lartë, mes të cilëve ish deputetin socialist Alqi Blako dhe më herët ish ministrin e mjedisit Lefter Koka për korrupsion dhe shpërdorim detyre në lidhje me inceneratorët. Në shkrimin e saj ambasadorja amerikane thekson se zyrtarët e korruptuar duhet të mbajnë përgjegjësi. Çmimi i naftës dhe i benzinës është ulur këto të premte nga bordi i transparencës. Nga sot, nafta në pikat e karburanteve do të qitet me çmim 219 lek për litër, nga 228 që ishte, ndërsa benzina është ulur me 4 lek, duke shkuar në çmimin 205 lek për litër. Bordi Transparencës ka ulur përsëri çmimin e naftës dhe të benzinës, ndërkohë ka lënë të pandryshuar çmimin e gazit. Pripas ditës së sotme, nafta do të kushtojë 9 lekë më lirë dhe do të blihet nga qytetarët me 219 lekë për litër, ndërsa benzina do të qitet me 205 lekë për litër nga 209 lekë që ishte çmimi deri këtë të premte. Nga ana tjetër, gazi do të vijojë të shitet me 115 lekë. Brenda çmimit të karburantit që paguajnë qytetarët përveç taksave, 12 lek për çdo litër është marzhi fitimit që kanë kompanitë pakicës. Ulja e çmimit të karburanteve vjen pas rënjes dhe në tregjet e huaja, ku një fuçi nafte bruto ushton $100 nga $117 që ishte në fund të muajit të kaluar. Në kushtet e çmimeve të rritura, edhe shpenzimet e familjeve për karburantin prej këtij viti janë më të larta. Sipas të dhënave të Instat, në vitin 2020, kur nafta ishte 155 lek për litër, më shumë se 10 % e buxhetit të familjeve shkonte për shpenzime, transporte, ndërsa me çmimet e reja dhe kostot për këto produkte janë më të larta. Bordi Transparencës, i mbledhur në datë 8 prill 2022, vendosi miratimin e çmimit tavan për karburantet, ku vendosi që deri në mbledhjen e ardhshme të bordit të jenë këto çmime. Vendimi i bordit hyn në fuqi në datën 8/4/2022 në orën 18. Çdo operator i shitjes me shumicë dhe pakicë i nën produkteve të naftës është detyruar të zbatojë vendimin e bordit të transparencës. Në rast të shkeljeve të konstatuara, do të vendoset pezullim aktiviteti, heqje licence dhe sekuestrim, thuhet në njoftim. Ka nisur në Tiranë manifestimin në mbështetje të Ukrainës, e cila përballet me agresionin rus. Me flamujt e Ukrainës në duart dhe pankarta me mbishkrimin "Nuk duam që Ukraina të vdesë", qytetarët u mblodhën në sheshin Skënderbej, ndërsa marshuan në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Manifestimet janë bashkuar dhe ambasadorja SBA-ve Yuri Kim dhe ambasadori i Ukrainës Volodymyr Shkurov. Me flamujt e Ukrainës në duar dhe pankarta me mbishkrim "Nuk duam që Ukraina të vdesë", qindra qytetarë janë mbledhur në një manifestim në Tiranë në mbështetje të Ukrainës, e cila po përballet me agresionin rus. Këtij manifestimi ju bashkua dhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, ambasadori i Ukrainës, kreu i Bashkisë së Tiranës dhe zyrtarë të tjerë, të cilët u mblodhën në sheshin Skënderbej dhe marshuan drejt ambasadës së Ukrainës. Para ambasadës u ekzekutua himni i Ukrainës dhe më pas dhe i shqiptar. Manifestimi u përshëndetë edhe nga kreu i Bashkisë së Kievit, i cili nëpërmjet një videoje falenderoi Shqipërinë dhe shqiptarët për mbështetjen. Ambasadori i Ukrainës në Shqipëri, i pranishëm në manifestimin e sotëm, shprehu edhe njëherë falënderimet për mbështetjen e shqiptarëve dhe solidaritetin njerëzor të treguar. Ju keni parë të gjithë horrorin që kanë lënë pas pushtuesit rusë. Shumë qytete ukrainase janë prove vuajtjeve të civilve të pafajshëm. Të gjithë këto tregojnë dëshirë për të shkatruar popullin ton. Sot e kësaj dite armiku ynë po përqendrohet me mira tanke, avion, artileri të rëndë në Ukrainën lindore. Ndaj për këtë i kërkoj botës së qytetëruar që të bëjë gjithçka është e mundur për të na ndihmuar. Ukraina sot është mbuluar me gjak dhe vazhdon të luftojë për lirinë e vet. Unë doja të falenderoja Shqipërinë dhe shqiptarët për të gjithë mbështetjen dhe solidaritetin njerëzor, tha ai. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Yuri Kim, shprehu mbështetjen e saj ndaj ukrainasve dhe dënoi agresionin rus. Në fjalën e saj në manifestim në Tiranë në mbështetje të Ukrainës, Kim tha se askush më mirë se shqiptarët nuk e kuptojnë të merrin e bombave dhe si ndihesh kur dikush kërkon të mohojë ekzistencën. Siç tha presidenti Biden, Putin ka bërë llogarit keq. A i mendon se mund të futej në Ukrainë dhe bota do t'i hapte rrugën, por u ndesh me një mur të fortë që
nuk e kishte parashikuar popullin e Ukrainës. Është ndjerë për mua të qëndroj këtu me kolegun tim ambasadorin Shkurov dhe t'i shprem mbështetjen se ne qëndrojmë me Ukrainën kundër këtij agresioni. Besoj se çdo shqiptar bie dakord me këtë. Nuk e them vetëm sepse ju jeni aleat të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, nuk e them vetëm sepse jeni pjesë e Europës dhe prisni të bëheni pjesë e Bashkimit Evropian. E them sepse askush më shumë se shqiptarët e dinë si ndihet të kesh dikë që kërkon të mohoj ekzistencën tuaj. T'ju thot se ju nuk keni të drejtë të ekzistoni. Askush nuk e di më mirë të merrin e të arratisurve prej bombave, agoninë të varrosurve, të afërmve të vdekur apo dhe më keq, pamundësi për t'i dhënë një varë atyre që kanë vdekur. Askush nuk e njeh më mirë vlerën e ngushëllimit kur dikush shtrin dorën. Bashkohem me ju për të shprehur solidaritetin me miqtë Ukrainës dhe për të thënë rroft Ukraina, tha ambasadorja. Kreu i Bashkisë së Kievit ka përshëndetur manifestimin sot në Tiranë mbështetjes Ukrainës nëpërmjet një videoje. Ai ka falendëruar Shqipërinë dhe shqiptarët për ndihmën dhe mbështetjen, duke theksuar se ata nuk do t'i harrojnë kurrë miqt. Të dashur shqiptar, e vlerësojmë dhe ju falenderojmë shumë për ndihmën dhe mbështetjen tuaj. Ne po shikojmë se kush janë miqtë e Ukrainës dhe nuk do i harrojmë kurrë. Ne duam të ndalojmë këtë luftë të pakuptim në Ukrainë, e që më shumë mbështetjen tuaj. Ju përshëndes nga Kievi, tha ai. Drejtoria e kufirit Kukës është goditur me urdhër të spak pas hetimeve që kanë faktuar marrjen e rishfetit duke favorizuar persona të ndryshëm. Në përfundim të hetimeve janë caktuar 34 masa sigurimi personal, 32 prej të cilëve janë punonjës të policisë kufitare Kukës, bashkë me drejtorin e kufirit dhe migracionit në Kukës. 17 punonjës policie të arrestuar dhe 3 të tjerë të pezulluar është ky bilanci operacionit ndërmarrë nga SPAK dhe policia e Kosovës në pikat kufitare. Në ndër të tjera, për 14 të tjerë qytetarë të thjeshtë apo punonjës policie është kërkuar masa e arrestit në shtëpi. Në përfundim të hetimeve disa ditore, SPAK njoftoi se janë dokumentuar 312 episode të veprimeve korruptive të punonjësve të policisë. Mësohet se procedimi penal nisi pas kallëzimit të SHGB-s mbi dyshime për përfshirjen e disa prej punonjësve të policisë në pikën e kalimit kufitar, morin në veprimtarit palishme për veprat penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, kontrabandës me madhra për të cilët paguhet aksisi dhe ndim për kalim të palishëm të kufive. Gjatë hetimeve është dokumentuar veprimtaria e kundralishme punojësve të policisë së shtetit në drejtorinë vendore për kufirin dhe migracionin Kukës, gjatë kohës ukryrjes së shërbimit në pikën kufitare morin Kukës. Veprimet e kundralishme konsistojnë në raste të shumta korruptive të kryera në dhimbësi gjatë ushtrimit të detyrës nga punonjësit, duke detyruar shtetas shqiptar dhe të huaj që të paguanin shuma të ndryshme parash për kalimin nga Shqipëria në Kosovë dhe anasjelltas. Nga hetimi janë dokumentuar 312 episode të veprimeve korruptive të punonjësve të policisë, të cilët favorizonin persona të ndryshëm për futjen e madhrave kontraband, persona që trafikonin automjete, sende të tjera të kundralishme, ndihmonin për të kaluar kufirin persona të ndryshëm me problematika ligjore për hyrjen dhe daljen e tyre në vendet e Bashkimit Evropian, sa i përket regjistrimeve fiktive për hyrjen dhe daljen në territorin shqiptar, si dhe ndihmonin persona të tjerë që kishin probleme me ligjin, të cilët nuk regjistroheshin në sistemin TIMS, pasi nuk u lejohej udhëtimi i tyre, por në Kosovë dhe anasjelltas, thuhet më tej në njoftimin e SPAK-ut. Kryeministri Edi Rama është përgjigjur me një video 3D të projektit të sheshit të flamurit në Vlorë, duke kthyer përgjigje protestuesve që akuzojnë se po fshihet historia. Rama shkruan në Facebook se sheshi i ri flamurit do t'i shtojë Vlorës një tjetër pjesë të bukur të mozaikut të rilindjes së saj urbane, që do të nxjerrë në pa edhe projektet e historisë në atë shesh. Kryeministri Rama ka publikuar planin 3D se si do duket sheshi i flamurit në Vlorë pas përfundimit të punimeve. Ai ka thumbuar gjithashtu edhe protestuesit të cilët u shprehen se ky projekt nuk duhet të realizohet pasi do të shkatërrojë historinë e qytetit. Sheshi i ri i flamurit do të shtojë Vlorës një tjetër pjesë të bukur të mozaikut gjithnjë e motorrheqjes të rilindjes së saj urbane, ku do të mos synjë gjelbërimi, ku do dalin në pamje të gjithë shkëlqimin e tyre objektet e historisë në atë shesh ku një qelim i kuq prej guri do të lidhë monumentin e pavarësisë me tempullin e hijëzuar dhe do të shërbejë për panajirë ekspozita shfaqje artistike e të tjera, jo vetëm si terminal autobuzësh për foltorin gjinjt, jo. Dhe ku fantazma ish hoteli do të kthehet në qendrën më të madhe social-kulturore të vendit për të gjithë moshat, pa harruar edhe aksin e rikonceptuar që lidhë varrizat e dëshmorëve me monumentin e pavarësisë përmes kolonave të tempullit hijëzues, i uroj një ditë mbar. Ditën e djeshme, shoqëria civile doli sërish në mbrojtje
sheshe të flamurit në Vlorë, në sheshe mblodhën qytetar nga Tirana, Virati, Shkodra, Lezhë, Ajderi dhe nga Kosova. Arsyeja pse protestojnë është projekti i rikonstruksionit total të sheshe të flamurit, që sipas protestuesve humbet identitetin kombëtar. Monumenti i sheshit të flamurit sipas tyre është vendosur në të njëjtën lartësi si të gjitha monumentet e tjera ku duhet të ishte më i lartësuar. Kundërshtimi më i madh është heqja e katër topave nga sheshi që simbolizojnë bashkimin e katër vilajeteve shqiptare të ndërtuara gjatë regjimit fashist në Shqipëri. Kërkimet për 10 vjeçarin e rënë në lumin Fantë Mirditës nuk kanë dhënë ende asnjë rezultat, pavarësisht se ato kanë hyrë në ditën e katërt të tyre. Forcat e shumta të polombarëve dhe banorëve të zonës janë duke kërkuar në rrjetin e lumit Fan, por deri më tani nuk janë konstatuar ende shenja të miturit që ranë në lum teksa po luante me top. Polumbarë të mbështetur nga policia e Mirditës, shërbimet zjarfikës dhe banorë të zonës vijnë kërkimet në ditën e 4 të përgjetjen e trupit të 10 vjeçarit që u mor nga rrida e lumit Fan në Mirditë teksa ishte duke luajtur futboll me shokët. Në ditën e 3 të operacionit, në kërkime janë angazhuar 14 polumbarë të forcave rinea, të cilët kanë krehur një zgjatësi të konsiderueshme të lumit Fan nga vendi ku është mbytur i mituri e deri në Reps. Kërkimet po bëhen edhe në hecet e Repsit, por deri tani nuk është arritur të bie në gjurmët e 10 vjeçarit. Së fundmi ka dyshime se trupi i vogëlushit të mund të ketë ngecur në një urë të prishur disa kilometra larg vendit ku mor nga rrjedha e ujit. Për të parë aty trupat e kërkim shpëtimit janë duke devijuar rrjedhën e lumit Fan, pasi në vend janë mbledhur shumë beti të tjera që e bëjnë të pamundur kërkimin. I mituri u mbyt në ujërat e lumit Fan në Mirditë pas ditën e së martës me 5 prill, teksa po luante me top bashkë me vëllain dhe bashkëmoshatar të tjerë. Në një moment topi u ka rënë në lum dhe vogëlushi ka varapuar për ta marrë, por është përfshirë nga rrjedha e fortë e lumit. Ngjarja mund të merrte përmasa edhe më tragjike, pasi në tentativë për të shpëtuar 10 vjeçarin, rrezikoi jetën dhe i vëllai 3 vite më i madh. Katër persona në Korçë u arrestuan si pjesë e një grupi kriminal që trafikonte drogë kryesisht drejt Kreqisë, ndërsa 72 kg kanabis janë arrestuar nga policia e Korçës, ndërsa janë prangosur 4 persona në kuadër të operacionit të guduar Restart. 4 persona janë arrestuar në kuadër të vijimit operacionit antidrog Restart në Korçë, ndërsa janë sekuestruar 72 kg kanabis. Në pranga kanë rënë vëllezërit Claudio Sino 35 vjeç dhe Bardhi Sino 38 vjeç, Blerim Karameta 26 vjeç, banues në Miras de Vol, dhe Igli Tangëtari 30 vjeç, banues në Çe de Vol. Policia në bazë të informacioneve se 4 të arrestuarit do të transportonin një sasi droge, ndaluan dhe kontrolluan mjetin tip Mercedes-Benz në afërsi të hyrjes në fshatin Miras de Vol me drejtues shtetas sin Klodian Sinën. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjet u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 65 pako me peshë totale 69 kg lëndë dyshuar narkotike kanabis. Gjithashtu, gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e 35 vjeçarit u gjetën dhe u sekuestruan edhe 3 kg të tjerë lëndë dyshuar narkotike kanabis dhe një sasi municioni luftarak. Nga veprimet e mëtejshme hetimore rezultoi se bashkëpunëtorët në këtë aktivitet kriminal janë dhe shtetasi Bardhi Sino, Blerim Parameta dhe Igli Cangëtari. Kjo fazë është e gjashta e operacionit policor të koduar Restart, startuar 5 muaj më parë. Sakaq ka shkuar në 16 numrit të ndaluarve si dhe është sekuestruar në total 445.5 kg lëndë narkotike kanabis në kuadër të këtij operacioni për goditje një grupi kriminal në fushën e trafikimit të lëndëve narkotike në drejtim të shtetit grek, të shpërndarjes së lëndëve narkotike dhe armbajtjes pa leje. Vjojmë me një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Vion të mbetit të qëndrush me situata epidemiologike në vëndin tonë. Ministria Shëndetësisë bënd me dije se në 24 orët të fundit janë kryer 826 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 28 qytetar në këto bashki, 10 në Tiran, nga 3 qytetar në Fier dhe Lushnje, nga 2 qytetar në Elbasan, Divjak, nga 1 qytetar në Shkodër, Lezhë, Mallakastër, Delvin, Pogradec, Berat, Dimal dhe Kuçov. Fatmirësisht, në 24 orët të fundit nuk as një humbje jete. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 117 qytetar, duke çuar numrin e të shëruarve në 270.272 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në spitalin COVID-3 po marrin trajtim 12 pacientë, nga të cilët 2 janë në gjendje më të rënduar. Në të gjithë vendin janë 372 pacientë aktiv me COVID-19.
Vion të mbetit të qëndrueshme me situata epidemiologjike në Kosovë. Ministria e Shëndetësisë bën me dije se në 24 orët e fundit janë kryer 818 testime, nga ku kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19 26 qytetarë. Gjatë 24 orëve të fundit fatmirësisht nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes. Ndërkohë janë shëruar 32 qytetarë, ndërsa numri i përgjithshëm i të shëruarve është 224.000. Në total numri i rasteve aktive është 544. Në 24 orët e fundit janë dhënë 169 doza të vaksinës ndër COVID-19. Prej fillimit të vaksinimit në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë 1.823.443 doza të vaksinës. Deri më sot 820.972 qytetarë janë të vaksinuar me dozën e dytë. Janë dhënë 100.506 doza përforcuese dhe doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Rreth orës 14, dateti 4/2022, një person është gjetur i mbytur në rezervarin e fshatit Rënz në njësinë administrative Kastriot në bashkinë e Diprës. Pasi u bë verifikimi, rezultoi që kufoma ishte shpëtime Sheo, 45 vjeçaria e cila jetonte në fshatin Vrenjtë të njësisë administrative Kastriot. Paraprakisht, dyshohet se vuante nga depresioni. Para ditën e kësaj të premteje, ajo u gjetë mbytur në rezervarin e fshatit Rënz në njësinë administrative Kastriot. Nga një barizon, policia e Dibrës ka nisur hetimin dhe punon për zbardhjen e ngjarjes së rëndë. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë dakon në edicione të tjera. Deri atëherë, mirë takofshim.